Edhe sot uh, kemi me komentu për showbizin dërkomtar, uh, po e filloj me uh, Roberto Cavallin, i cili është bo baba për herë të gjasht, uh, edhe pse është 82 vjeqar, uh, gruaja e ti Sandra Nilsson është uh, 38 vjeqare dhe janë në lidhje që 15 vite, dhe thot kanë 44 vite diferencë në mosh, kurse Nilsson ka qenë 23 vjeqare kur ka njësë lidhjen me Cavallin, atëheraj ka qenë 67 vjeqar, uh, për ndryshe Roberto Alberto ka dhe pes fëmi të tjerë nga martesat e, e kaluara, ndërsa me Sandrën kjo është fëmi u i pari tëre dhe e kanë qajtur Gjorgjo. Për ndryshë këta nuk jenë të martuar, për vetëm janë në lidhe, për bashketon, do të të përdalen për bashkëshorteve të tjera. Uh, në vitin uh, 1972, Roberto Cavalli uh, ka hapë butikun e ti të parë të modës në Saint-Tropez në France, uh, kurse sëtë është një nga markat më e famshme në botë, edhe vrinë më ucekë që Roberto Cavalli ka pasuri 500 milion uh, dolarë shemë. Normalisht të dhe të dy vjeqarë të shumë milion, ajo në malë që të bëjë fëmija. Kjo ka qenë dëmë, të më krye lojmi edhe në mediat e Italisë, sepse fakte kjo është një njeri i madhë, një dizajneri i madhë, edhe bë një jetë të jetë lunëtur me Nilsën, edhe të që është vetë mja prej bashkëshorteve që e kuptan, e qëtësan, edhe i ka, ka qëndru shumë afer gjatë problemeve shëndësore që a i ka pas. Pas ka pas Ad... sukses njëra, vëllë. <laughs> me që është edhe ka që vitin mosh, po besoj që edhe ajo ta shë ka mm. su edhe koordinohen shumë mirë edhe si cili e shikon punën e vetë. <laughs> A të herë po galoj të këtë ceremonia të shmimeve në Oscars në Los Angeles që ka me umbajt uh, nësër më 12 mars. Uh, të prem të nështë zbulu një ndryshem uh, që është duke ndodhër, di që ka që ndoshta asë njeri se kishë me ndu që uh, si një opcion që mund të ndryshoj. Uh, fjala është për në e tapetit në Oscars, uh, pra nuk ka me

por ka me qenë gjyrë shampanja. Këto e ka konfirmu Gjimi Kemal, i cili ka me prezentu Oscar 2023, edhe me shakua ka pohu ndryshimi i në gjyrës të tapetit, po të regon që janë të sigur që nuk ka me u derdhë gjak në tapet, këto e ka lidhë, dhe me thonë, e ka pas fjallëm për incidentin fam cash të vitit e kaluar, kur uh, Will Smith e kishte sulmuar Chris Rock në një shuplak uh, fityrës, kur miliona shikues uh, kanë qenë duke shikuar live. Për ndryshet tapeti, ku që i ceremoni Akademisë të qmimeve, Oscar nuk është që fardoloj tapeti, është pjesë e historisë të Hollywoodit. Ka fillu me u shfaqë në Hollywood për premierën e Robin Hood në vitin 1922, edhe njerëzi që kanë shikun nga shtëpia nuk ka mujtë në atë kome pa tapetin e koq, për shkak të transmitimi do më thonë që ka qenë bardhe ze. Ndërko, do të thotë nga vitin 1964, ka njësë me u shfaqë regullisht tapeti koq në Oscars, edhe në shumë shfaqët e tjera të ndoar marjeve të qmimeve. Për ndryshë, kjo tapet në Oscar ka mbi 1.500 metra katrorë si përfaqe dhe për me vendosë nevojitën dy ditë të plota. Kështu që është shumë interesant e në tisa informacionit për, që përbesoj si kemi ditë ndoshta. <laughs> edhe diska tjetër në fakt që e le ledzova, pa në gjyra e tapetit ku që është e patentuar dhe më të nuk mund asë një tamar dhe gjitha të e mbajnë sekret atë lojnë gjyre pesh për tapetin e kush tjetër nuk mund të aket. Nuk kam bërri vota, nuk kam bërri vota, nuk kam bërri vota. Pa histori tapeti, koq. Atër përkaloj të kë uh, Kara de modelja e njohur, e cila ka pas një intervjistë për magazinën Vogue, uh, për doatën 8 mars. Uh, mund të them që është një nga intervjistat matë mira që e ka realizu, sepse ka qenë shumë e qartë në atësë që ka, ka, ka thënë, edhe më e sinqerë se asë njëherë më parë ndoshta. Për ndryshe, e cila e ka intervjistu, e përshkruan model vlenë si një vajzë shumë të thjesht, të ofërt edhe mikë pritësa. Uh, për shambullë, Kara dhe në momentin që e ka pranu gazetare në shtëpinë e saj, super luksoze, mundin e me po në për YouTube edhe në për, për mes fotografive, ka një super, super shtëpi. Uh, pyjtën e parë që ja ka bu modelja gazetare, zë me thonë e ka përqafu dhe ja ka bu pyjtën se a i këtë dëgju tërmetin që ka ndodhë para disa javëve. Edhe kjo e ka bu gazetare me përshkru si një vajzë empatike, shumë e thjeshtë edhe shëqenushme, për u jetë të tjertë të Hollywoodit, të më thonë që i ka intervistu vetë mm. gazetarja për ndryshe uh, Kara ka tregu, ka deklaru që ka fillu dalga dal me gjithë një qësi shpyrtrore, uh, sepse jo ka bo shumë neja në shtëpe, dhe më thonë ka bo partiz, edhe e ka lojën, ka dhomën me lojra për poker, edhe aty ka tregu që me ditë të tëra kanë valzu, kanë uh, pi, kanë bo, dhe më thonë, dheja të shmentura, për vitë e radha edhe kjo um, kjo i kanë diku për keq uh, modelis, ndërkohë që shëqëria saj, aty e kanë lënë gj gjithë stresin, uh, i kanë kan ikë problemeve, kurse për këta do me thonë veç ka shku të bo keqë e ma keqë. Për ndryshe, uh, pa dyshim që jeta e saj shikot uh, me luptë të mikroskopi, këta u dëshmu mas mirë në shtatorin e vitit të kaluar, kur e kanë fotografu paparasit kur ka qenë një gjendje të jetë të rëndë emosionale, edhe e kanë krasu me mode, modelin me nënën e saj e cila ka që regullimin bipolar, edhe ka varsi nga lëndët narkotikës, politike. Ato fotografi, jonë bo që kjo me shku në rehabilitim, se përse shëqëria me një her pas atyre fotografive kan, e ka në edhe i kanë qëndru ofër, edhe kanë insistu që kjo me shku, edhe tash që ka muaj, Kara de Lavin është duke bo jetë krejtësisht jetër, do me thonë ka tregu regu që zgjot, meditan, është e esëll, edhe është shumë e lundur që të ditë për, do me thonë, që është duke u pastru prej alkoholit. Në vjenë mirë për këtë pjesë, sepse pa të disa pamje shumë shumë duke ishtë të mërë shumë edhe po më mirë që e ka marrë vetën edhe po. ja të shumë e ndryshu këtë pjesë tjetë e Mirë, në Rona, bese ka që kishim për sata për jo? Po, bese edhe i kshasht...